Kryeministri Rama prezanton arritjen e radhës të qeverisë së tij. Kryeministri Edi Rama na ka treguar gjithmonë se një ndër sektorët e rëndësishëm ku është përqendruar qeveria e tij është pikërisht turizmi. Rama ka ndarë mëngjesin e sotëm disa pamje nga qendra e re turistike pranë liçenit të Marinës në Belç. Kryeministri bën të ditur se ky qytet është pjesë e zinxhirit të qendrave të reja të turizmit të Fondit Shqiptar të Zhvillimit. Mirëmëngjes, dhe me këtë pamje të qendrës së re turistike pranë liçenit të Marinës në Belç, pjesë e zinxhirit të qendrave të reja të turizmit të Fondit Shqiptar të Zhvillimit. Ju uroj një të diel të qetë. Shkruan Rama.